Opinionistja i jep goditjen e Ford Semit, ka Patric Borën dhe Donaldin, nuk bën asgjë vet. Gjatë Big Brother Fan Club, opinionistja Iva Tiço ka komentuar debatin e dieshëm me Semit dhe Donaldit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kujtojmë se Donaldi mbrëmjen e dieshme u shpreh se është single. Kjo ka sjellë një sherr mes tij dhe Semit, e cila i ka thënë se kjo nuk është e drejtë që të thotë këtë pasi e takoi dhe e puthi. Iva është shprehur se nga i gjithë kjo histori e Borës dhe Donaldit ka përfituar vetëm Semi, sepse ajo pa historinë e tyre nuk do të mbijetonte dot në atë shtëpi. Nga i gjitha kjo nuk përfiton as Donaldi dhe as Bora, por vetëm Semi. Semi është vetëm në praninë e Borës dhe Donaldit aty brenda. Të dy janë patëricat e saj në shtëpi. Ai nuk bën asgjë individuale në lojën e saj, është shprehur opinionistja Iva Tiço.